bashkia Tiranës këtë vit ka filluar edhe hapjen e koridoreve në zonat kodrinore, koridore të cilat kanë qenë ekzistuese deri në vitet 90, por me kalimin e viteve to janë bllokuar nga rëshqitja dhe verave dhe nga bimësia. Ndërsa jemi duke punuar dhe me drejtorin e operacionit për t'i hapur këto koridore. Dhe në qoftë se në zonat kodrinore, jo vetëm në Tiranë, por në gjithë vendin, në qoftë se në zonat kodrinore pra përjashtuar zonat dhe malore, por në zonat kodrinore në qoftë se do kemi koridore të hapura që të lejoj lëvizjen e ato mjeteve zjarfikse, mendoj që edhe vatrat e zjarit nuk do marrin kaq vrull dhe nuk do bëjnë kaq dëm sa janë aktualisht, sepse në qoftë se ne Eksperienca e mëparshme na ka ndihmuar për të krijuar hapësira që të shkojmë menjëherë tek vatra e zjarrit. Çfarë ka ndryshuar në lidhje me këtë? Sepse u bën në fakt disa vite që kemi probleme me zjarrin. Po pra, ajo që po thosha është që hapja e korridoreve në zonat kodrinore në gjithë vendin e ndihmon shumë shërbimin zjarfikës që të afrohet afër vatrave të zjarrit me automjete. Janë hapur këto korridore tashmë? Janë hapur, pra në bashkinë e Tiranës kanë filluar të hapen këto korridore. Po, përveç bashkisë Tiranës. Edhe rekreacionit. Përveç bashkisë së Tiranës. Nuk kam informacione për bashkitë e tjera, por që sa herë që jemi pronocuar në media, edhe me planet e punës që ne bëjmë, edhe me analizat vjetore që ne bëjmë, kemi kërkuar që këto korridore të hapen dhe mendoj që kjo është një ndihmë shumë e madhe për skuadrat e shërbimit. Kujt ja keni bërë këtë kërkesë, zoti Goxhaj? Urdha? Kujt ja keni bërë këtë kërkesë për hapjen e rrugëve? Po ju them pra që unë jam në varësitë bashkisë Tiranës dhe bashkia e Tiranës ka filluar të jap këto korridore. Por që më pyetët për në rang kombëtar. Po. Edhe them që mos të kemi vatra zjarri që na dalin nga kontrolli në zonat kodrinore, pra përjashtuar zonat malore, sepse zonat në malin e Dajtit ne nuk hapim dot korridore, më kupton? Ose në male të tjera në Republikën e Shqipërisë. Ndërsa zonat kodrinore, nëse do jenë këto korridore të hapura, nëse ka korridore për të kaluar automjetet e shërbimit zjarfikës, edhe vatrat e zjarrit do eliminohen më shpejt dhe dëmet do jenë më të pakta. Pra, puna jon konsiston në zvoglimin e sipërfaqeve që digjen nga zjarret, pavarësisht temperaturave dhe thatësirës së lartë.